Për zhvillimet në kuvend dhe në skenën politike, në intervistën e ditës, flas me koordinatoren e grupit parlamentar të Frontit Evropian, zonjën Rina Hajdari. Mirëmbrëma dhe mirëserdhët në Alsat. Mirëmbrëma, mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesën. Zonja Hajdari, ligji për përfaqësim të drejtë dhe adekuat është në lexim të parë në kuvend. Sot paralajmëruat blokim dhe kërkuat tërheqjen nga rendi i ditës. Më herët kishit paralajmëruar amendamente, cili është qëndrimi final i Frontit Evropian. Do ta bllokoni ligjin apo do ta përmirësoni përmes amendamenteve? Po, është e vërtet, Semra, që ligji për përfaqësim të drejtë dhe adekuat i propozuar nga qeveria e Maqedonisë së Veriut është në lexim të parë, ishte sot në seancë plenare në rendite. Megjithatë, duke pasur parasysh faktin se filloi me interpelancën për Ministrin e Bujqësisë dhe po vazhdon akoma kur ne flasim, deri në mesnatë, derisa të votohet për këtë interpelancë, atëherë me gjas seanca plenare do të vazhdojë edhe ditën e nesërme. Është e vërtet që qëndrimet tona janë të qarta për opinionin, ne nuk pajtohemi me këtë ligj kështu siç është, sepse për mendimin ton, ky ligj nuk ka një bazë të qëndrueshme juridike, praktikisht është një hiç, sepse nuk garanton asgjë. E kemi thënë dhe vazhdojmë të qëndrojmë kësaj, nuk ka kuota etnike, pra nuk siguron kuota etnike, atë që bën të balansuesi për shumë vite me radhë në institucionet e vendit dhe në vendimmarrje. Nuk ka mekanizma me të cilët do të detyrohen praktikisht udhëheqësit e institucioneve që të mbajnë përgjegjësi për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat dhe sigurisht nuk ka sanksione. Kërkuam sot deputeti Ilir Hasani nga Fronti Evropian kërkoi që të hiqet pika nga rendi i ditës, po vazhdojmë të qëndrojmë në një linjë. Do të dorëzojmë amendamente të cilat do të jenë përmbajtësore, nuk do të jenë voluminoze ose sasiore në numër, por të qëndrueshme që kanë të bëjnë me dispozitat caktuara, sepse ne mund ta zbardhni çfarë amendamentesh? Po, ne mendojmë se do duhet në radhë të parë, propozojmë këto amendamente që të jemi përpara opinionit të hapur për të treguar qëndrimet tona dhe arsyeën se përse e bllokojmë ne ligjin, sepse do ta bllokojmë ligjin me të gjitha mekanizmat të cilat na i mundson rregulloria e punës kuvendit, do ta bllokojmë, megjithatë do të intervenojmë me amendamente për të shpalosur në opinion ato... Çfarë do të thotë tani kjo? Do ta bllokojmë, thoni nga një anë, nga ana tjetër thoni do dorëzojmë amendamente. Puna e deputetëve, po ato do t'i kemi për të argumentuar përpara opinionit se çfarë realisht i duhet këtij ligji për të qenë i mirëfillt, ashtu siç e proklamon dhe ashtu siç e shet kjo qeveri. Ligji nuk ka bazë juridike dhe kjo është shumë e qartë. Do të intervenojmë aty tek ka një dispozit, është dispozita 6 e këtij ligji, e cila thotë që përkatësia etnike, pra deklarimi i përkatësisë etnike do të bëhet në mënyrë vullnetare, megjithatë, përkatësia etnike do të mund të verifikohet në bazë të emrit të individit, i cili gjendet në letër njoftim ose në një dokument tjetër zyrtar. Megjithatë, është e pamundur dhe kemi thënë hapur në opinion që përkatësia etnike mund të verifikohet përmes emrit, pothuajse është edhe e palogjikshme, të kërkohet një gjë e tillë, do të intervenojmë për shembull duke ofruar një zgjidhje, secili individ të mund të marrë një certifikat të përkatësisë etnike nga enti statistikor, duke e ditur që ne jemi regjistruar, pra popullsia e Maqedonisë së Veriut është regjistruar dhe ka të drejtë secili individ të marrë një certifikat për sa i takon përkatësisë etnike. Dhe jo në këtë formë nonŝalante, ashtu siç është paraqitur në ligj. Po ashtu kemi vërejtjet tona edhe për trupin koordinues, pra nuk është definuar qartë se kush do të mbajë përgjegjësi dhe kush do ta kontrollojë gjithë këtë, domethënë, implementim, proces të implementimit të përfaqësimit të drejtë dhe adekuat në institucione, trupi koordinues që parashihet në ligj,
do t'jetë kryeministri, po nuk përcaktohet qartë cili kryeministër do t'jetë. Dhe aty do të intervenojmë për të pasur, ndoshta do të kërkojmë një komision ose një trup tjetër i cili do t'jetë i pavarur ose një agjencion i cili do të tamam do të ndjekë, do me thënë punën e të gjitha institucioneve, sepse numërimin ashtu se e parasheh ky ligj, pra ky trup koordinues thjesht do të bëjë numërimin e administratorëve në për institucionet e vendit, këtë punë tani më e bën edhe avokati i popullit, pra nuk do të ketë mekanizma dhe ky trup koordinues nuk ka mekanizma, nuk ka hapësirë për të kontrolluar institucionet a i zbatojnë këto kërkesat të cilat parashihen në ligj ose nuk i zbatojnë. Dhe e fundit janë sanksionet, dhe sigurisht do të kërkojmë edhe sanksione, sepse ky ligj nuk ka sanksione dhe një ligj pa sanksione kur bëhet fjalë për këtë kategori shumë të rëndësishme, këtë sferë shumë të rëndësishme, e cila buron nga marrëveshja e Ohrit, dhe që u gjindëm në një situatë të tillë me shfuqizimin e balansuesit në mënyrë antikushtetuese nga gjykata kushtetuese, e cila po sillet si është komplet në duart të pushtetit, është instrument në duart të pushtetit dhe po realizon programin e VMRO dhe PMNS, programin zgjedhor të VMRO dhe PMNS që më pas u shndrua në program të qeverisë. Dhe duke qenë se flasim për një gjë kaq të rëndësishme, duke qenë se flasim për një moment i cili një kategori kushtetuese që u bë pjesë e kushtetutës pas miratimit ose pas nënshkrimit të marrëveshjes së Ohrit, që ka të bëjë me përfaqësimin e drejtë dhe adekuat, ne vlerësojmë se është shumë e rëndësishme për ta mbrojtur këtë si çështje, sepse tendenca përfundimtare e qeverisë është aq sa mundemi ta shohim me në të gjitha momentet, në të gjitha mënyrat, është tendenca përfundimtare për të suspenduar marrëveshjen e Ohrit, për të sulmuar shtyllat kryesore të marrëveshjes së Ohrit që janë përfaqësimi i drejtë dhe adekuat dhe përdorimi zyrtar i gjuhës shqipe. Nëse këto amendamente majoranca i pranon? Jo, nuk do t'i pranoj. Jeni të sigurt sepse absolutisht majoranca, eksponentë të ndryshëm kanë thënë që edhe vetë kryetari i kuvendit në intervistë para një javësh tha se në qoftë se ka amendamente që e përmirësojnë ligjin, jemi të gatshëm t'i pranojmë. Nëse i pranojnë, atëherë do ta votoni ligjin? Kjo shumicë parlamentare, Semra ka thënë shumë gjëra, ka thënë deri tani shumë gënjeshtra, ka dhënë shumë deklarata të cilat nuk i kanë mbajtur. Pra nuk e kanë mbajtur fjalën për shumë gjëra, po nuk e kanë mbajtur fjalën dhe nuk besoj se do t'i pranojnë, sepse praktika e punës në kuvend na e ka treguar këtë që asnjë amandament praktikisht nuk është pranuar i cili ka ardhur nga opozita, konkretisht nga Fronti Evropian. Nga opozita në përgjithësi, por nga Fronti Evropian në veçanti, të gjitha janë hedhur poshtë, veçanërisht në momentin kur ka pasur, do me thënë realisht, edhe amandamente përmbajtësore që edhe të mira për të rregulluar propozim ligje të ndryshme, por të gjitha janë hedhur poshtë. Prandaj unë nuk besoj se shumica parlamentare do t'i pranoj këto amandamente, sepse qëllimi i tyre final, përfundimtar, nuk është të sjellin një ligj për përfaqësim të drejtë dhe adekuat i cili do ta zëvendësoj balansuesin ose të paktën do ta përmirësoj gjendjen, do ta avansoj situatën, por përfundimin, konkluzionin e sjellim nga ajo që shohim se është duke ndodhur në skenën politike. Qëllimi i tyre është të sulmojnë shtyllat kryesore të marrëveshjes së Ohrit, të sulmojnë arkitekturën e re të shtetit, e cila erdhi si rezultat i marrëveshjes së Ohrit pas vitit 2001. Nëse hidhen poshtë amendamentet e Frontit Evropian, nuk e mbështesni ligjin.
Nuk e mbështesim ligjin. Por përmendat dhe do të vazhdojmë ta bllokojmë. Si? Sepse nuk është ligj që mund të bllokohet me procedurat e filibustering. Jo, nuk kemi filibustering me rregulloren e re të kuvendit, nuk kemi të drejtë për filibustering, sepse mungojnë shumë mekanizmat të bllokimit të cilët ishin në rregulloren e vjetër, tani më në rregulloren e re nuk janë. Megjithatë, ky propozim ligj është përcaktuar të votohet me badenter nga të pranishmit dhe si rezultat i kësaj ne do të jemi në kuvend për të qenë aty prezent dhe me prezencën tonë për ta bllokuar ligjin për përfaqësim të drejtë dhe adekuat, ashtu siç e shet kjo qeveri. Më lejoni të përmend edhe vetëm 2 element sepse kemi edhe çështje të tjera të i përmendim. Se nuk janë të besueshëm dhe pse nuk janë të besueshëm dhe ku rrjedh faktikisht edhe dyshimi jonë. Për opinionin, ndoshta edhe e kemi thënë edhe në momente të tjera, duke filluar nga fakti që përpiluesit, njëra nga përpilueset e ligjit për përfaqësim të drejtë dhe adekuat është profesoresha Tanja Karakamiçeva, e cila ka të deponuar në gjykatën kushtetuese një iniciativë kundër gjuhës shqipe dhe që është e njohur në opinion për qëndrimet e saj nacionaliste, deri edhe albanofobe do kisha thënë. Mandej është edhe një fakt tjetër, është tërheqja e profesorit Mersi Maksuti nga grupi i punës, e kemi dëgjuar edhe atë publikisht për qëndrimet. Më bëri përshtypje diçka te amendamente që nga momenti që zëvendës kryeministri Arben Fetai ishte në Komisionin e Venecias e plasoi në opinion se kemi sjell një ligj perfekt për përfaqësim të drejtë dhe adekuat, nuk është më, është humbur, ka që 2 muaj dhe sot ne kemi kaluar në seancë plenare dorëheqjen e tij. Përformimin e një komisioni që do të ndjekte përfaqësimin e drejtë dhe adekuat ose që një agjencioni. Një komision për ndjekjen e përfaqësimit të drejtë dhe adekuat u formua si rezultat i marrëveshjes politike BDI VMRO DPMNE dhe në këmbim deputetët e Frontit Evropian votuan ndryshimet për riorganizimin e qeverisë. Përveç seancës konstituive më 11 nëntor 2024, ky komision a ka mbajtur më ndonjë seancë tjetër? Jo, prej atij momenti nuk ka mbajtur, po ky është një komision jo formal në punën e kuvendit dhe deri tani nuk ka pasur. Megjithatë, ky komision drejtohet nga zoti Talat Xhaferi dhe në seancën konstituive ai tha se detyrë e këtij komisioni do të jetë që të përgatisë raporte vjetore mbi gjendjen e përfaqësimit të drejtë dhe të adekuat të shqiptarëve dhe bashkësive të tjera etnike në institucione. 2024 u formua, tani jemi qershor 2026, vetëm një seancë konstituive, asnjë seancë e thirrur, i bie kjo që dështoi ky komision? Jo, nuk është se dështoi, po unë thash që është një komision jo formal në kuvend dhe sigurisht që nuk ka pasur, është e vërtet ajo që thoni, që nuk ka pasur, por e kemi foton e seancës konstitutive, nuk është kjo, regjia? Është kjo fotoja, vetëm një seancë konstituive e komisionit parlamentar për ndjekjen e përfaqësimit të drejtë dhe adekuat. Nëse jeni kaq të shqetësuar për përfaqësimin, përse ky komision asnjëherë nuk është mbledhur, nuk ka mbajtur asnjë absolutisht që jemi të shqetësuar për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat, Semra, po është e vërtetë dhe nëse na keni ndjekur me vëmendje, edhe mund ta konkludoni edhe ju, po edhe të gjithë opinioni, në qoftë se nuk ka pasur seanca komisioni, kemi pasur ne konferenca për shtyp, kemi pasur dalje, kemi pasur fjalime, dalje mediatike, kemi pasur edhe protesta, do me thënë protesta për gjuhën shqipe në gjykatën kushtetuese, prandaj nuk mund të vetëm me një element, me një argument, me një fakt të vetëm të konkludoni ose të parashtroni një pyetje të tillë që a realisht ne kujdesemi për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat. Absolutisht do të insistojmë përderisa jam deputete, momentin që e keni në dorë nuk e shfrytëzoni. Përderisa jam, po ajo nuk e mohon faktin që këto 2 vite dhe ne i kemi pasur ato, kemi pasur edhe
dhe komunikata në nivel të Bashkimit Demokratik për Integrim, kjo nuk e mohon faktin që institucionet për këto 2 vite aq shumë janë mbushur me Maqedonas dhe kjo flet për faktin që në të gjitha konkurset, pra shumica e konkurseve kanë qenë 100 me 2, 70 me 1, e kështu me radhë, ka pasur institucione, po edhe kemi. Mund na i tregoni? Tani për momentin unë nuk i kam të dhënat këtu për të folur me shifra, vetëm do prejudikoja, megjithatë në vazhdimsi, pra unë nuk di, nuk mbaj mend një ditë të vetme që Bashkimi Demokratik për Integrim të mos ketë reaguar dhe të mos ketë alarmuar në lidhje me konkurset dhe janë publike, besoj ato mund t'i shihni, reagimet për media të Bashkimit Demokratik për Integrim për atë se si përfundojnë konkurset. Do dalin, unë mendoj se do dalin në opinion të gjitha këto. Me një raport do kishim dhe një pasqyrë më të qartë. Po të kalojmë te tema tjetër, dua për provimin e jurisprudencës, u prezentua një zgjidhje që provimi në pjesën teorike të jepet në gjuhën shqipe, ndërsa në pjesën praktike të jepet në gjuhën maqedonase. Është një gjysmë zgjidhje, ashtu siç janë gjysmë kryetarët e Vlenit, dhe është një tentativ për t'i hedhur hy syve të opinionit, kinse ne po gjejmë zgjidhje, me vetë faktin që e filloi zëvendës kryeministri Bekim Sali me atë që do të ketë zgjidhje për një javë, do të formohet një grup pune me sa mbaj mend, mandej deklaroi që për 2 javë, mandej 3 javë, mandej sërish një javë e kështu me radhë, pra janë deklarata të cilat kanë ngelur në nivelin e gënjeshtrave, në fundit politikanët duhet të mbahen për fjalësh, sepse s'ka mekanizëm tjetër, dhe duhet jenë aty për të mbajtur fjalët të cilët i japin në opinion, pra që i plasojnë përpara opinionit. Një zgjidhje gjysmake që realisht dhe nuk po e shohim askund, apo ishte deklarata e kryeministrit dje ishte që praktikisht asgjë, do me thënë s'ka as grup pune, nuk ka as një zgjidhje, megjithse u proklamua nga eksponent të Vlenit që do të ketë 45 provime të cilat do të jepen në gjuhën shqipe dhe kjo nuk ndodhi dhe unë nuk besoj se do të ndodhë për shkak se ligji për përdorimin e gjuhëve është i qartë dhe mjafton vetëm të zbatohet, me atë që ligji për përdorimin e gjuhëve e thot qartë që gjuhë e dytë tjetër zyrtare në vend është gjuha shqipe, ajo që flasim ne në kuvent, unë si deputete e kuvendit, jam në vitin e 6 dhe flas në kuvent vetëm shqip. Ju kanë kritikuar shumë për atë se keni pasur shumë ministra të drejtësisë, por nuk e kanë zgjidhur këtë çështje, por unë nuk dua t'ju pyes për ministrat, të themi që nuk kanë mirë. Unë dua të ju pyes për deputetët e BDI-s, të cilët e kanë votuar në vitin 2019, më saktësisht më 11 shtator të vitit 2019, ligjin për jurisprudencë dhe nuk kanë kërkuar të harmonizojnë me ligjin për përdorimin e gjuhëve. Ligji për përdorimin e gjuhëve u votua në vitin 2018 dhe hyri në fuqi në janar të vitit 2019. Ligji për jurisprudencën më vonë, 8-9 muaj më vonë, në shtator të 2019-ës dhe deputetët e BDI-s e votuan, e shtypon butonin e gjelbërt për të votuar ligjin e jurisprudencës dhe nuk kërkuan që ky ligj të jepet në gjuhën shqipe. Përse? Atëherë nuk kam qenë deputete dhe nuk e di në çfarë situata e kanë bërë një gjë të tillë. Sigurisht, tani, edhe besoj edhe atëherë. Kemi dhe stenogramet e deputetëve që kanë votuar për... Nuk e di çfarë është rregulluar në ligjin për jurisprudencë, sepse nuk ligji i jurisprudencës që është në fuqi. Ligji aktual i jurisprudencës në fuqi u miratuan vitin 2019, hyri në fuqi në vitin 2020. Deputetët e BDI-s e votuan dhe nuk ndërhyn me amendamente, nuk kërkuan as harmonizim, duke qenë se vetëm një vit përpara ose disa muaj përpara u miratua ligjit për përdorimin e gjuhëve. Të gjitha ligjet është dashur të harmonizohen me ligjin për përdorimin e gjuhëve dhe kjo është një gjë të cilën ne pranojmë që për një vit është dashur të gjitha të harmonizohen dhe për arsye të ndryshme këto nuk janë bërë, megjithatë është dashur të bëhet një gjë e tillë. Deputetët e BDI-s kanë gabuar, e pranonin që kanë gabuar që nuk i di rrethanat dhe nuk mund të jap asnjë
asnjë lloj deklarate në lidhje me këtë. Nuk i di rrethanat dhe nuk mund të prononcohem. Ajo që di unë si deputete aktuale është që... E kemi edhe dekretin e ligjit të jurisprudencës, është firma edhe zotit Talat Xhaferi si kryetari i kuvendit. Mundeni t'ja parashtroni pyetjen atij dhe t'ju jap një përgjigje. Unë them që ligji për përdorimin e gjuhëve është i qartë dhe ministri aktuali i drejtësisë duhet ta zbatoj, është ministri ai i cili duhet ta zbatoj këtë. Dakord. Dhe qëllimi përfundimtar të kthehemi tek... Dhe kur thoni se ligji është i qartë, po, në nenin 23, që e përmendim të gjithë shumë shpesh, përse atëherë qeveria BDI-LSDM në vitin 2024, do më thënë 4 vjet pas, dorëzon në kuvend propozim ligj për ndryshimin e ligjit të jurisprudencës me qëllim që të harmonizohet me ligjin për përdorimin e gjuhëve. Nëse ligji ishte i qartë për përdorimin e gjuhëve dhe s'kishte nevojë për harmonizim. Pse ju dorëzuat atëherë në vitin 2024 propozim ligj për ndryshimin e ligjit të jurisprudencës? Besoj se keni pasur, ndoshta edhe këtu e keni pasur ministrin e atëhershëm, i cili publikisht ishte ministri Krenar Lloga. E ka arsyetuar edhe publikisht qëndrimin e tij. Megjithatë, aq sa unë kam njohuri dhe aq sa e shoh situatën, nuk ka nevojë për një ligj të ri. Nuk ka nevojë për një ligj të ri, nuk hyn në atë çështje, nuk ka nevojë për një ligj të ri, ka nevojë vetëm për implementim, zbatim të ligjit për përdorimin e gjuhëve, i cili është shumë i qartë në atë që kërkon dhe duhet edhe këtë me patjetër ta them që qëllimi përfundimtar i kësaj qeverie është t'ja ul peshën ligjit për përdorimin e gjuhëve dhe ne duhet të kemi shumë kujdes. Kur ishit ju në qeveri në 2024, dorëzoni ndryshim, propozim për ndryshimin e ligjit jurisprudencës, të njëjtën gjë që tani dëshiron ta bëjë kjo qeveri. Atëherë thoni që ka nevojë për ndryshime ligjore, dorëzoni propozim në kuvend, ja ku është edhe propozim ligji për plotësimin e ligjit për provimin e jurisprudencës. 24 janar 2024. Sot thoni nuk duhet, është i qartë. Po përse e dorëzuat këtë? Atëherë, edhe një herë, ua thash dhe do t'ua përsëris. Përgjigjen mund ta kërkoni tek eksponentët e atëhershëm, funksionarët të cilët e kanë kaluar me nështrimin e tyre në qeveri në lidhje me këtë. Ne vazhdojmë të qëndrojmë në këtë qëndrim. Në qeveri ishte BDI. Ministrat e BDI-s ishin në seancën e qeverisë. Nuk duhet të fokusohemi dhe ta orientojmë debatin në tani, për momentin, në këtë drejtim. Pikërisht për faktin, sepse... Qëndrimet të ndryshme shkaktojnë huti në opinion. Unë nuk mendoj se shkaktojnë huti në opinion, për faktin se secili mban, thash edhe një herë, secili mban përgjegjësi për fjalën e dhënë dhe për veprat e tij. Kur je në politik duhet të mbash llogari edhe për fjalën edhe për veprat. Domosdoshmërisht në qëndrim. Është konzistent. Ligji për përdorimin e gjuhëve është shumë i qartë dhe është konzistent. Unë mendoj se duhet fokusohet debati në atë se si kjo qeveri po mundohet t'ja ul peshën ligjit për përdorimin e gjuhëve, se si përmes gjykatës kushtetuese e sulmon gjuhën shqipe, po nuk ka nevojë semra as për harmonizim, as për asgjë. Është çështje ndoshta them e interpretimit juridik. Nuk ka nevojë për harmonizim me një ligj tjetër sepse ulet pesha e ligjit për përdorimin e gjuhëve. Tendenca e kësaj qeverie është sulmi i gjuhës shqipe që po i bëhet edhe përmes gjykatës kushtetuese, po edhe përmes institucioneve të tjera. Dhe unë po ua tregoj edhe një rast tjetër. Ja për shembull, kisha një se ka organizuar në gjuhën shqipe provimin e jurisprudencës. Prit pak. Unë përpara disa ditëve kisha një rast, ne kemi pasur edhe raste të tjera në kuvend të mos respektimit ose të mos përdorimit të gjuhës shqipe, me atë që kryetari i kuvendit nuk e ka respektuar gjuhën shqipe, po edhe komunikimet ndërinstitucionale të kësaj qeveri ose të ministrave shqiptar po bëhen në gjuhën maqedonase dhe
anashkalohet gjuha shqipe. Unë pata një rast, vetëm disa ditë më parë, pyetjen që ja kisha drejtuar ministrit Azir Aliu në gjuhën shqipe, nga foltorja e kuvendit, përkthehet nga stenogramet vetëm në maqedonisht dhe kryetari i kuvendit që është shqiptar ja dërgon Azir Aliut, pra ministrit të shëndetësisë, i cili po ashtu është shqiptar, ja dërgon pyetjen vetëm në gjuhën maqedonase, pa njohurinë dhe pa dijenin time. Dhe jo vetëm kjo, ka edhe shumë momente të tjera të cilat ne i kemi shpalosur përpara opinionit se si kjo qeveri po mundohet ta paraqes në mënyrë të orkestruar faktin që gjuha shqipe nuk është zyrtare dhe gjuha shqipe është gjuhë e përkthyer. Sa nënshkrime mblodhet në kuadër të nismës për ndryshimet kushtetuese për përfshirjen e bullgarëve në kushtetut? Fronti Evropian, deputetët e zotit Taravari, Alianca për Shqiptarët, për momentin. Vetëm kaq? Duhet edhe do me thënë, iniciativa që tjetë valide. Po, duen 30 nënshkrime. 30 nënshkrime, po. Prandaj ju pyeta sa nënshkrime i keni aktualisht? Fronti Evropian dhe 3 deputetët aktualisht i kemi kaq. Do me thënë, 15, ashtu i bje? Ashtu i bje, po. Ju faleminderit shumë për këtë intervistë. Kemi dhe shumë çështje të tjera, por kaq kishim minuta në dispozicion. Faleminderit.